Ulet çmimi i pronës super okazion. Nga çmimi 130 milion lek, ju e përfitoni me çmimin 105 milion lek. Mos e lini t'ju iki si mundësi. Ofrohet për shitje një shtëpi private njëkatëshe pozicionuar në një zonë shumë të mirë dhe të kërkuar banimi në qytetin e Elbasanit. Në lagjen Brigada 17 Sulmuese, rruga Mehmet Bajraktari. Zona është e njohur për qetësinë, shumë pranë doit shkollor, shkollës së muzikës Onufri dhe ujësjellësit, duke e bërë ideale për familjarë dhe banim afatgjatë. Prona ka një sipërfaqe totale trualli prej 300 metrash katror dhe sipërfaqe ndërtimi 141 metra katror. Shtëpia është objekt ndërtimi njëkatësh me tipologji 2 plus 2 plus 2, me ambiente të bollshme, funksionale dhe të organizuara mirë. Është e rregulluar totalisht, pjesërisht e mobiluar dhe ka nevojë vetëm për disa rregullime të vogla sipas dëshirës së blerësit. Pjesa e oborrit ofron hapësirë parkimi për dy automjete. Është e mbjellë me disa pemë frutore, si dhe ka mjaft hapësirë për gjelbërim, kënd relaksi apo sistemim sipas preferencës.